Më 12 maj 2026 në gjykatën e posaçme u zhvillua seanca gjyqësore dhe kryebashkiaku të VAU-t të DE-s Kristian Shkreli, të akuzuar nga SPAK se gjatë fushatës për zgjedhjet e 11 majit 2023 ka ndërhyrë për instalimin e kabullit të energjisë në lagjen e një fshati të kësaj bashkie. Këtë ndërhyrje në shërbim të komunitetit, SPAK e konsideron favor për të siguruar vota nga banorët që u çoi kabullin e energjisë, por që faktikisht është detyrë e shtetit dhe këtë ka kërkuar e ka siguruar kryetari i bashkisë VAU i DE-s Kristian Shkreli. Ai nuk e ka bërë fshehurazi, por hapur, duke u çuar energjinë elektrike banorëve të lënë në errësirë, ndërsa SPAK ka kërkuar krim elektoral dhe e ka çuar për gjykim në vend që tetoj dhe të marrë të pandehur ata që i kanë vjedhur fondet e asaj linje elektrike dhe nuk e kanë ndërtuar. Drejtësia e re që u krijua për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar, po godet një drejtues bashkie që premtoi dhe u çoi energjinë disa familjeve me akuzë penale, me cilën SPAK mjerisht po turpron veten duke u bërë qesharak. Sipas logjikës së prokurorit të çështjes dhe drejtuesit të SPAK-ut që ka miratuar këtë procedim penal, duhen marrë të pandehur edhe kryeministri Edi Rama, ministrat, kryebashkiakët dhe drejtorët që gjatë fushatës elektorale u kanë dhënë bonuse pensionistëve, ata qeveritarë që kanë ndarë tapi legalizimesh e tokash, kanë falur gjoba, fatura energjie, kanë asfaltuar rrugë fshatrash, kanë vendosur kabina e linja elektrike, linja ujësjellsi dhe u kanë çuar qese me ushqime votuesve të varfër. E gjithë kjo quhet joshje për vota dhe i ndalon ligji zgjedhor, por task forca e SPAK-ut nuk i trajtoi si krime elektorale. Për të justifikuar paprekshmërinë e krimeve elektorale të pushtetarëve, madje edhe për fshirjen e banditëve në fushate votime, SPAK shpiku si krim elektoral për statistik interesimin e kryetarit të bashkisë VAU i DE-s Kristian Shkreli tek OSHE për të ushtruar një kabull energjie banorëve të një fshati. Ndoshta ky proces qesharak nuk ka lidhje me ndonjë porosi politike, por nuk është rastësi që SPAK e zbuloi këtë krim elektoral 2 ditë pasi kryeministri Edi Rama e akuzoi Kristian Shkrelin për lojë me 2 porta gjatë fushatës dhe për pasoja të paparashikueshme ndaj tij.